Dashur ndjekës, gatimin e radhës, do të ja lej një çorbe, themon, është një vak plotësust, për të gjithë shtresat në nevoj, sidomos për familjet me të ardhurat më të pakta, ka mendu me bën një çorbe, e bëj dhe unë, ja dhe unë për veten time atë po gatuj sot. Edhe vere gjatë e lodhshme, kurse këto çorba dhe supat, se kur shtyre, edhe kjo lloj çorbe që unë do pregatis, ka dhe mishin e gri, por nuk është se do marrë shumë, rreth 100-150 gram, një filxhon voj, pak të lynë për ta bërë akoma më të shijshme, dy karrota ka morun të freskëta, edhe një filxhon me tyre i quajmë elp, mund të përdorësh të gjitha llojet e makaronave të vogla të mdhaja, i coptoni pak me një çekiç, dhe jeni shumë në rregull çat ju ndodhet në shtëpi, nuk ju ndodhet dhe makarona, bojni me një filxhon oriz, s'ka gjë se ndryshon, po prap hy në çorba. Edhe pak salç, po t'ju ndodhet, që ndodhet, hidhini pak domate ose mos i hudhni fare. Tashti, ngrof vatrën, në fillim e hap me zjarr pak të fort, që të nxehet ynyra, e hudh. Mas i hudhëm vojnë, do t'i hudhim dhe t'lynim, ju thash, për t'i dhonë më shi edhe më lezet. Përdorim dhe pak t'lyn, dhe mas t'lynit, unë do t'i hudhë t'u kamon një qep mesatare, ose dy të vogla, të njihet edhe aroma që ka diçka më ndryshe, të jetë një qorbe lidhme, pa mom si kur po ha një gjill në vakt, që të ngopi dhe barku, si të mos për punëtorët, që lodhen shkretët, ky është një vak plotësus dhe shumë i shishëm. U dhe dhe kepo, pak kryp, shumë pak, se dihet që do përdor dhe diçka tjetër që e ka vetë krypo, edhe pak piperi në zi, për t'i heqë aroma, e mbyll të nxjerrin dhe e lejtë ka vërdiset pak, 2-3 minuta, pasaj do t'i hedh karrotën, e muloj të nxjerrin, ta tresi pak avulli, mas i ka vërdiset pak qepa, pak fare, në rreth 2-3 minuta, do t'i hudh. Ja, karrotën, e premi me rende nga ana e ashpër, gjithmonë. Kjo i edhe shumë gjyrë, po pa u ka vërdis pak karrota, nuk e ka shijen e duhur, tashti, mas i hodha karrotën, gashtre 4 minuta, do t'a ullë në zbutet pak prej vetiu, ashtu me avullin e vetë, që lëshojnë zazavatet mëjna, se duhet pa tjetër që qepa më shërcasi, po të jetë e butë. Që i pazë mu dherdiku, është bëtë aman, do 7-8 minuta, që i kipa të zbute, se thashe a ulla dhe ndërëcim, e lasë nën mesatare, dhe gjithë mund kipa do ka vërdisje të lejtë në zjarë të avashur, që të zbute. Në këto momente do përdor mishin e gri, e ka mish gri vici, ka marrë rreth 150 gram, dhe 100 gram bollësh për njerëzit që nuk kanë buxhet, po për atë çorbë që të ketë pak shije ndryshe dhe të jetë vak plotësus, duhet pa tjetër që t'i hedhim pak mishi për efekt të proteinës, se është edhe vap e apranon trupi edhe njeriu që punon gjithë ditën, e lej pak të ka vërdise mishi me qepën, si puna kinës. Gatimet me mishin e gri, kanë të njëjtat vlera që ka edhe mishi copë që hedhim llokën. E njëjti vlerë është, po vetëm se ky është i gri. Edhe... E po të dish ta gatush edhe shijen e ka të jashtëzakonshme në lloj-lloj gatimesh me mish të gri. Unë do t'i hedh një lugë me ujë, sa për të zbuti qik, të punohet vetë,
Edhe pasaj do vazhdoj prap. Një lumë. Sa për të kriju, të nxjerrë avu. Edhe flaka është e vogël, e ulë. Dhe e mullon që të tretet pak kepa dhe mos dalin sipër. I notim, kur gatimet del kepa e gjallë sipër, për mos vijësh një gatim zero, pra ne do pak punë qipa, që të marri shien edhe pamjen e duhur. Sa i hargje, unë do t'i hedh një lukë salcë, ku së dëshëroj nuk i hedh fare, po pak për shije, unë e kam pak pikante, ja një lukë qaj, jo më shumë. Ashtu do t'i marrë dhe do t'i hedhë ujnë. Ujnë e do të nxitë, për arsye se unë do t'i hedhë dy knorë supash, që janë me perime edhe me zarzavate, të pregatitme kanë supermarketit, është ndryshe nga i pulës edhe i diqit. Ashtu i hedhë ujnë e nxitë. 1 litër, rreth 4-5 gota për 4-5 persona, pregatitet kjo supë. Dhe kur të mori dal, unë do t'i hedh knorin e zarzavateve. Tashi që mori dal, longu i supës ose i çorbës, do t'i hedh dy knoret që janë të pregatitme me zarzavate. I përzi, që të marri shije gjitha me i longu. Mori 2-3 val, edhe aromën e kepës edhe karotës, që kam tret në tenxhere. E muloj pak me gjithë mishin e gri, sa të mori pak shije. E more provoj për krypën. Jo, ka të mam. Dhe i hedh elbin, makaronen elb, ose kritarake, kjo e njësit të doni, ose të gjitha lojet e makaronave të coptuare, shtypini pak dhe hudhjani. Një filxhon s'ka nevoj se e trashet vetë vetiu, se është i punë qorbe, ka edhe pjesë tjera zarzavatesh, edhe mishin e gri, dhe i mullon të ashi i zima vash a vash. Ja dhe çorba është drejt për fundimit. Kjo nuk trashet as me mirë, as me miseshte. Trashjen e kryon vetëm vetu e përzi lugën gjithmon mas të nxeres, që të trashet vetë vetiu, se është makaron, dhe nuk ka nevoj që të trashet më shumë sa ajo edhe gjatë servirjes. Duke ardhe një pjestar i familjes, burja, fëmija, kushdo, ajo trashet shumë, përsa qorba duhet jetë e lidhë në vetë vete edhe me një trasim mesatare. E lejde 3-4 minuta, të lidhet edhe pak më shumë edhe kam hazër. Qorba për mu maroj, është trashta shumë si që duhet, nuk duhet leju më shumë, ti edhe pak e lirshme, nësa jo trashet vetë vetiu, e trashin makaronat, dhe është bërë perfekte për një vakë shumë të mirë, sidomos gratë me mbledh burat, që janë punëtor dhe familjar të përkushtum ndaj lekut dhe familjes. Tashti e largoj dhe e kam gati për ta zbrazë.